Sante me lejnë Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, dhe të flasim rreth surës Ali Imran, një ndër kapitullat më të mëdha në Kur'an, mësime, porosi, mesazhe, reflektime që i ka kjo sura në pika të shkurta. Kjo sure quhet sure medinase, që nënkupton në Kur'an ndahen dy kategori zbitje të sureve. Disa sure i thuhen Mekase, nga se kanë zbitur në Mekë, a disa sure që kanë zbitur në Medinë i thuhet suret medinase, kapitullat medinase. E kjo sure ka zbitur në Medinë. Është surja e tretë me rend pas surës Fatiha, Bekare, e mas pastaj vjen suretul Ali Imran. I ka 200 ajete të plota. Kjo sure për ndryshe njifat si surja qëndresës, rezistencës, përforcimit, balafaqimit. E kjo sure ndahet në dy pjesë. Pjesa e parë, 120 ajetet, pjesës parë, fletë për një ngjarje, edhe pjesa tjetër 80 ajetet që mbesin, fletë për një ngjarje tjetër. Pjesa e parë është si rezistencë apo qëndrim ndaj rreziqeve të jashëm. Nërsa pjesa tjetër është edhe ajo qëndresë të jep rezistencë mirë po ndaj problemeve, rreziqeve, sfidave të mbrëmshëm. E dy ngjarje kanë lidhje konkret me këtë surën. Ngjarja e parë ka lidhje me një delegacion krishter të cëtë patën ardhë në Medine, nga Nejrani, është në pjesë të jugit të Arabisë Saudite. Dialogën e parë të kanë qenë fetar, kanë ardhë tek Muhamedi a.s. edhe i kanë përashtu disa pyetje, kanë bërë dialog lidhe me ideologjinë, për krishterizmin, për islamin. Pjesa tjetër fletë për ngjarjen, ndollin e betejës Uhudit. E ne do të mundojna pika shkurta me trajtu këtë surën te e shkurt, se kjo surë është e gjatë. Mi dhanë komentët, a interpretimet s'na dalin edhe derset shumëta. Mirë po na do t'i kalim dhe do t'i kalojme disa mësime po porosia po reflektime nga kjo surja. Fillon nga kjo surja nga ajeti Kuranit, Elif Lam Mim, Allahu la ilaha illa hu el hayyul qayyum nazzala alayka el kitabe bil haq musaddiqan lima bayna yaday wa anzala et tawrata wal injil min qabl huda lin nas wa anzala el furqan innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam. Ja nisë ma jetën Elif Lam Mim. Elif Lam Mim, këto e në disa harfe, shkronja, të cilët manajen, kuptimin, bot kuptimin, ja dhe vetëm se Allahu Gjeleshanu. Djetarë, komentatorë, kanë dhënë disa komente, mirë për në fund ka thënë Allahu e di më smirti. Pastaj thotë Allahu, Allahu la ilaha illa hua al hayyul qayyum. Allahu është një, nuk ka shoka sortak, i cili meritoni vetëmi të adhuruat. El Hayyul Qayyum. Këto e në dy emrat Allahot, dy cilësit Allahot, sa që disa nga djetarë kanë thonë, këto e në dy emrat matë mëdhajat Allahot Gjeleshanu, nëse dykush kërkon pre Allahot ndë një nevoj, ka dë një hal, ka dë një dert, dë një breng, e do të lutë Allahun Gjeleshanu që Allahu t'ja largujat telashe, fatkeci, musibet, më smirti duhet më lutë Allahun me këto dy emra. El Hay, El Qayyum. El Hay, Allahu është gjallë, i përhershëm, kur zvdek. El Qayyum, ndikqyrës, vigjelent,
Na përci dhe Allahu Gjeleshanu. Dy imat më të maja. Për ta ka nërë disa transmitime se për nga meri, alejsat u selam, kur e kalut Allahu, ne kalut në këto dy imat. Ja hajun, ja kajun, bi rahmeti ke në stëgjith. O ti gjall, i përhershëm, që nuk vdej kur njerë. El kajun, që imë bëkqyrës, na përci dhe. Nuk më shifët asë një sen. Bi rahmeti ke në stëgjith. Na me rahmetin me shirën tane kërkojmë dim. Edhe vazhdojmë lutat e në fund. Këto e në dy imat më të majtë Allahu Gjeleshanu, Gjelle Gjelalu. Nëzële alejkel kitabe bil haq. Ty të rëzbritë o Muhammed, Kurani, libri e Allahu Gjeleshanu, me dëvërtet. Libër në të cënë, ka në gjahet vërteta, të regjime të vërteta, pësime të vërteta, mesajet mira, zosën shka e si të dobi në këtë dunja, edhe botën tjetër, ashe e përmledhën Kuran. Musaddi kalima bejnë e dej, edhe ashe kjo libër, garancë, vërtëfikim, ashe konfirmimi librave të mëhershëm, të vratit, zeburit, ingjilit, fletushkave të Ibrahimit e kështu mëralë. U anzëlet të urate u lingjil, ju vetëm se kuronin Allah të ka zbrit, pa Allah ka zbrit edhe liba tjera të vratin, edhe ingjilin min kabel për parateje. Hude linës, përse i ka zbrit Allah këto libra? I ka zbrit me dë vetëmin qëllim. Mi ba, hidajet për njerëzit. U dhërëfyjës, orientus, bosull për njerëzit, kushtetut për njerëzit, a e cilë do më orientu, me regullu jetën e vetë, ajretin e vetë, familin e vetë, raportat mes këti dhe Allahut, kërejt në Kuran i ki. Është katalogi dhe kushtetuta e besimtarve. U anzel el Furqan edhe ka zbit këtë liber që është dalumës. E dalon të mirën për të keqës, imanin për kufrit, hidajetin për dalaletit, hajrin për shërit, edhe kështu me meralë. Inë në ledhine keferu bi ajati Allahi lehu ma dhebun shedit. E ata të cëtë nuk e besojnë Allahun Gjeleshanu. Ata që janë pa besinta, qafirat, të cëllet nuk i besojnë ajetet Allahot, faktet Allahot, dokumentet Allahot, nuk i besojnë. Atëra, lehu ma dhebun shedit, Allahu për ata ka pregadit denim dhëmshëm, Wallahu azizu në dhun të kam. Allahu Gjeleshanu është aziz, i fëqishëm, edhe është dhun të kam, hakmerët. Këto e në ajetet e para. Mi po e interesant, ajeti i fundit i kësaj surës, ajeti 200 i fundit i kësaj surës, të regon ata që ka dojnë aname potensu, që dojnë mi dhonë theks të veçan, qëndresës, përforcimit, rezistencës. Thotë Allah në Kuran, ja e ju e ledhina e menu, isbiru, wasabiru, u arabitu, u atë të kullahe leallekum të flihun. O ju shë këne besur Allahun, o ju shë këne zanë Allahun për Zotë, Muhammedin si për nga merë, Islamin si fej, izbiru, bani durim, sabër, u sabiru, edhe urdhronin e tjetër me përqëndrun këtë durim, këshiloni e, se kjo rrugë nuk e letë, ka telashe, ka sfide, ka probleme, të ke fundit, shpresojmë në xhenet. Kjo nuk ka lehtë. Lloj sfida të llojshëm. E o sabiru, këshilloj njëri tjetrin me bas sabër dhe durim, warabitu. Edhe përqendroni. Edhe qendres, a rezistent, wattaqullah, keni frikë Allahun xhaleshanu la'allakum tuflihun, nëse doni me shpotum. Surja Ali Imran. Pra, për emrave që ka marrë nga dietar qutë dhe surja e qëndresës, ajë cilë do me pas istikame për qëndrushmërin fejnë Allahu Gjeleshanu, i pa luhatëshëm me principe dhe parime, leta shfletoje surën Ali Imran, leta lexoje, leta meditoje, leta shikoje se kjo sura me të vërtet është katalog, është rëngen para ta njerë se dojtë më konë qëndrushmë në fejnë Allahu Gjeleshanu në Gjelle Gjelalu. Kjo sur i drejtojt keqë stresat njerëzve. Edhe ai cili është fellëstar në fenë Allahut, edhe për ata njerëz të cilët janë me vite të tëra që praktikimin e fejes. I drejtohet krejt stresave të njerëzve. Më pastaj, në mes të kësaj surës, Allahu Gjeleshanu në drejtohet me një ajet.
kura të rejtë vrejtjen. A, edhe thot, ja ju ledhina amenu, i të kullaj haka të kati, o ala të mutu ne illa o antu muslimun. O ju shë keni besur Allahun, keni frikë Allahun me një frikë sinqert, edhe mos vdesni ndryshe, pos duke qenë besimtar. Mos vdesni pa iman. O ju që Allahu ha me shpirtin, ndërsa Allah nuk është i kënaqur nga juve. Të rejtë vrejtjes, ha gjithmonë, mi e bo me vedi vetës, nëse nuk i dhjetë. Nuk i dhjet njeriu gjithmonë, a? A ban llogaritje me vetën tonë. Pastaj, pas këtij ajeti, vijon ajeti wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapnu të gjithë për litarin e Allahut e mos u përçani. Litari i Allahut ka shumë komente nga dietarët, po komenti më i mirë se kapnu për Kur'anin dhe Sunetin edhe asnjëherë mos u përçani. Kështë, nëse kërkon të jesh besimtar, i sinqert, i drejt, atër dush mi përmbajt ligjeve të Allahu Gjeleshanu, edhe dush mi shmang për qarjeve, edhe konflikteve mes muslimanve. Mas ajetit që u drejtu Allahu neve duke në thonë, mos vdesni ndryshe, vetëm duke qenë musliman. Minjerë mas të ajetit, vion ajeti, kap në të gjithë politarën Allahu. E pa mund që njeri ju me pas vdikje të pasat faqe bardë, por dhej se nuk ka unitet dhe bashkësi me zveti. Largimi për qarjeve edhe konflikteve. Pastaj, ajetet vazhdojnë. Na vetëm nga pak do t'i rukë bja ajetet. Kaluse. Vetëm nga pak mirë për komësimet më noja. Oshë interesant kjo sure. Pastaj, Allahu Gjeleshanu të regonë se si dhe për nga mërë të Allahut. Edhe gjitha ta shë e kanë gjikë për nga mërë të Allahut, janë sëpërvu me loj sfide dhe probleme. Me krizat qëdiqëm, krizat ekonomike, krizat shpirtrore, krizat lojshëm. Mirë për kjo nuk i ka dopsu. E asë nuk i ka po depresion. Asë nuk i ka dofokusu prej thires dhe davetit. E Allah i ka përshujt në këtë sure, thotë, o ke eji min nebijin, ka të le ma'u ribbijun. Sa për nga mërë të Allahot. Bashkë me këto për nga mërë të Allahot, besimtar të mirë të drejtë. Luftua në rrugën Allahot, këthiron thema wahinu, lima asabu në fisë e bilillah. Sa për nga mërë të Allahot. Edhe ata ju bashkan gjithën musliman të mirë me këto për nga mërë të Allahot. Luftua në rrugën Allahot. Edhe gjatë rrugës, ku dhu bëla thoqëshin me loj probleme, thema wahinu, ato nuk u nështruan. Një problem me zbrit për principe dhe parime. Asëse, wama daufu, asë që dopsuan. Asëse, qatë problemeve, të lasheve, të lojlashem, ato nuk u dopsuan. Wama stekenu, asë nuk u dorzuan. Një problem, një sprov, më njerë më nështru, më dorzu. Ja. Kjo surët mëson të je që shmë kani fuqishëm, mi balafaqu problemet. Pastaj, të regon, qëfar probleme kanë pasë sahabët, shokët e pejgamberit Allahot, loj probleme, friga, grumbullimi gjithë mushrikëve të Mekës, që me luftu këto, shokët e pejgamberit, asesi. Kanë përqëndru në fejnë Allahu Gjeleshanu dhe Allah e përshkund. E ledhin e kale le umun nës, inë nës, ka gjema u lekum, fa khshaum, fa zedum imana, ve kalu hasbun Allahu një amel vëkil. A, e ledhin e kale le umun nës, për kujto, kur mushtik të Mekës, shkun i than, shok dhe pejgamberit. O ju shok dhe pejgamberit. Ato, Mekë, janë tu pregadit, atën pregadit janë mledhë kundra juve me luftu. A? Keni frikë. Vabaj me dje. Kanë mendu se kam i frikësu me këtë fjalë. Sprovë dhe kjo është frikë, të lashe. Mirë po, këta shë kanë thonë? Fezedum imene. Kërë ndëgju këtë fjalë, atyri ju shtu imani dhe binja në Allahun Gjeleshanu. Dhe kalu, hasbun Allahun një më lëvekil, edhe thanat formulën, hasbun Allahu ni amal wakil, na mjafton Allahu, asa mbrojtës dhe ndihmës i fortësh Allahu. A? Lloj probleme. Te na më na ardhë këto probleme, çështon. Kësi lloj dorzohemi. Ata se si ka përqendruar fenë
Allahu Gjeleshano Gjelle Gjelale. Këtë sure ka mësimet shumëta. Unë do të ceki disa. Pre tyra është se si kjo sure në tregon faktorët e dopsimit njëriut. Se të në shkacet faktorët që ka e dopsun njëriun për mësë me përqëndrun fejnë Allahu Gjeleshano. Mësë me mund një bon rezistencë, grusht problemeve dhe të lasheve të përdiqëm. I ka përmenë Allahu në Kur'an, ka thonë dhëtë ma të rëndësishme apë aty është ndjekja e ipshit. Kanja, pasionët, që kjo, edhe gjunaat. Këto e në dy faktorët kryesor që e bo njëriut mësë me përqëndru në fejnë Allah. Dërzohen, a, ndaj qëndrimeve, parimeve, pozicioneve, kjo Allah që ka thonë Kur'an, në këtë sure, në Al-Imran, zujin e linesi hubbu shëhuati minë nisa, i o lbenine, o lkanatir, o lmukattarat i minë dhehebi, o lfidda, o lkajlu, o lmusewame. Këshere, njerëzve ju ka zbukuru, qka? Ju ka zbukuru dëshurie grave. Njerëzit ja kanë mas shumë të mas dhanja mas dëshuris grave. Këshere, e ipshe. O lbenin, mas e vladve. Dëshurie grujës e vladve, njeri në pengon nga mas falja namazit, mas barnja dhikit, mas prezentimin me gjlis, mas shkurje në mejdan, mas shpenzimin në rrugën Allah Gjereshan, edhe shumë vejpra dhe projekte që janë të dobishme. Dëshurje në grujës, ndaj e vladve, ndaj arit edhe argjendit, grumbullimi kuajve dhe kështu më rallë, e cekshere, pasimi i pëshit e dopsonë. Dopson edhe cakatomile. Pastaj ka të regu në luftën e Uhudit shkaku kryesor që ka ndështu musliman. E të regon barja gjunave, mos respektemi urdhët Allah, urdhët për nga me të arejtë sëtë salam. Inë ledhine të walo minkum jo me lteka, jo me lteka lë gjeman, inë me stëzallëmu shëjtanu bi ba'di ma kesebu o lëkat afallahu anhum. Ata për jush që e këtinin shpinën ditën e Hudit, kur u ndeshën mes dy ushtrit besimtare dhe atyre jo besimtara, me të vërtet shejtani ishtini me ba gabim dhe gjunaje për shkak të gjunaje që këshin ba më erët. Me të vërtet Allah Gjeleshanu a fali gabimin sepse Allah është falës i madh dhe i butë. Ata nuk e ndëgjuan fjallën e pejgamberit edhe dështuan humbën në luftën e betejës. Dështuan, s'ki më fortifikat, nuk je qëndrushëm, dështuan më njerë. Edhe është interesant. Kam dëgjuar në për shumë artikuj, në për disa libra, sa ata të cëtë marim pjesë në luftën e betejës në për mejdan. Thojnë, nëse kemi bot gjuna më arët, subhanallah në shfaqet në betejë. Në adresë si foto, si film, edhe thojmë në veti, o Zotë, largohi para nesë këta, para aftyrës tonë. Gjunaat e dopsojnë, nuk jopin që ndryshmëri as imunitet me vazhdu në rrugën e Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. Pastaj, kur ndodhe kjo problem, që smujtu me vazhdu me mujtë luftën, filluan një një tjetit me bat debat, a thua valë, pëse ndodhe kjo? Kuna është kjo fajë dhe kjo gjuna? Allah e përshkun, e tregonet dialogin me styrë që kam basa sahabët, e ulem me esabet ku musibetun, kat esabtum mit lehe, kultum enne hedhe, kul huve min aindi e nfusikum, kur ju godite e fatkëtsia, a i musibeti, a? Ju ishit godit më parë më atarë meqë në dy fish, edhe that, për nga nërë kjo dështim neve, ku nërë kjo humbje disfat, thua e mua me, tregoj e bajë me dje, kul huve min aindi e nfusikum, kjo prej vetës juve, askus tjetër. Kretë kjo shka ndodhë, fatkeci, të lashët, belat, humbje bereqetit, e jo muabetit, s'ka prosperitet, jo progres, shka ku kryesor është vetja jonë. Për ta Allah ka thonë në hadith kuci, uan me në vëgjë dhe kajren, feljah me dile, a i cili gjendën i të mirë, dhe një mirësi, le ta falendrojë Allah, se nga në Allah, Allah ka qenë i cili ta ka mundësu me bëkit mirën, uan me në vëgjë dhe kajre dhe alik, fela je lumu në illa nefse, e nëse gjenë dhe një të keqe, dhe një bela, të lashe, ndodhe, mos ta fajsoj asë kanë përveç vetës vetë. E kjo është ka ndodhë të na familjen tonë, në vetën tonë, në punën tonë, në rrethin tonë, ku jeton shoqërinë tonë, kretë është nga vetja jonë. E tashtë, cëtë janë faktorët, shkacët, sebepët,
që me përqëndru në rrugën e Allahut Xhëlalushanu, me pas rezistencë ndaj sfidave dhe rreziqeve, qoftë të jashme apo të mbrojtshëm. Edhe këto i kena në këtë sure. Faktorët për me përqëndru në fenë Allahut i ki bashkë në surën Ali Imran. Një, ti kthesh dhe ti lutesh Allahut Xhëlalushanu Xhëlalushanu. Ti jetë gjithmonë kontakt me Allahun Xhëlalushanu. Ta lidhësh lidhjen me Allahun, asnjë mos e ndërpre. Çka nuk kupton kjo? Lutja. Dy, vllazëria dhe shoqëria e mirë. Do mos me kriju vllazëllëk të mirë, edhe shoqëri të mirë, nëse do me vazhdu i përqendrueshëm në fenë Allahut Xhëlalushanu dhe i tejkalon barikadat, sfidat dhe problemet. Tre, adhurimi, ibadeti. Ibadeti shumë niman. Të niman kur ki nevojnë më të madhe, çaj ibadet tjep tyje, përqendrim në fenë Allahut. Katër, ti ftohesh të tjerët në Islam. Kjo nuk kupton daveti, thirrja. Ti ftohesh njerëzit në fenë Allahut, edhe pesë, t'ia caktosh vetes tone një objektiv në jetën tone, një qëllim. Caktoje vetes tonë. Unë synimi në këtë dynjë kam bërë çit vepra dhe vetëm as kësaj veprës do të shkojunë. Caktoje një objektiv, një qëllim, një farë synim në jetën tone. E para ishte kthehesh tek Allahu xhaleshanu dhe të lutesh. Amen. Kjo të nimon gjithmonë me përqëndru fejnë Allah. Na kina nevoj për Allah në gjithdo moment të vlasni. Kur nuk kina të panvarën dhe Allah u Gjeleshanu. Ja ju e nes, entum ul fukara u ila Allah. O ju njerës, ju kina nevoj për Allah në Gjeleshanu. Vëllaj kina nevoj për Allah në gjithdo sen. Kina nevoj për pare, për pasuri, për shëndet, për evlat, për familje, për harmoni, për komoditet, për gjithdo sen kina nevoj. Allah nuk ka nevoj asë në sen. Asë për pasuri, asë për evlat, asë për gjumë, asë në sen. E për ata, është interesant, se në këtë sure, Ali Imran, ja është përmledhë këj faktor. Shumë lutje dhe dua në këtë sure, Allahu Xhëlalushanu i ka regjistru, edhe i ka cek. Në faqën e parë, në fund të kësaj faqës, e ka përmin lutjen. Rabbene, la të zik kulubene, ba'de idh hedetene, u rabbene min ledun ke rahme, inne ke entel wahab. O Zot, mos në lajko zemrat, pasi që na ke ozuar në fejën tonë, o Zot, pasi që na ke bëj dajet, pasi që na povimin e për gjami, pasi që i kena kuptu të vërtetën vërtet, mos në lajko zemrat tona, mos në devjo, mos në lajthit për kësaj rrugës gjamiës të meqliseve, u hëb lena mil dhe duke rahme, edhe në dhuro o Zot rahmet, kemi nevoj për rahmetin Allahot. Në nënkupto këshere, lutja. Lutja gjithmonë bën me përqendru në fenë Allahu Xhëlalushanu. Jo vetëm kjo. Shumë dua lutja në surën Al-Imran. Në pasën këtë sure janë përmend shumë lutje, shumëta. Njëm prej tyre është sek. Rabbana inna sami'na munadin yunadi lil iman. O Zot, ne ndëgjuam një thirrës që thret për iman. Kanë dhënë shumë komente disa dietarë. Kjo thiri dhe thiria e zonit, që nafton për marë në gjami, në nënkupton se për namaz edhe për iman. En eminu bi rabbi kub, që na thirë me besu zotin e juaj. Fe emen nebe, o zot, ne besu në këthirë, ju përgjegjëm këse thires. Rabbene, fakfir lene dhunubene, o zot jun, me i falë gjunat dhe të metat. O të hafëne, o kefir anë në se jetina, edhe nej, falë të metat dhe mangësit dhe lëshime tona, o të vafëna ma lebrar, edhe në vdes e në bashkangjit me njërët të dëvotëshëm. Edhe të është përmin lutje. Jo vetëm këtë faqe, në krejtë surë në Al-Imran, po thuj se ka shumë lutje dhe dua, që të ban me dijes është faktor, kryesor, me qëndru në fejnë Allah dhe mi bërë rezistencë problemeve, rëziqeve dhe sfideve të shumëta. Shumë janë përmin, një për tyre, në gjosë Zekrijaj a.s. se si, e ka lutë Allahun Xhëlalushanu. Huna li keda Zekrija Rabbe. Zekrijaji, kër e lutit zotin e vetë, tha Rabbi, hebli mil në duke dhurrijet të në tajjibe. O zotë jemë, ma dhëroni dhurrijet pasars të mirë. Këtë surja me lutje. Për nga mërë Allahot, mirë po ka nevoj për Allahun Xhëlalushanu. Në gjdo rast, në gjdo moment dhe gjdo sësot. Kjo është e pare. Faktori dytë është vlazëria dhe shoqëria e mirë. Pa vëllazërik edhe shoqëri të mirë nuk ka shanca me vazhdu rrugën e Allahut. Obligimet që ke ndaj Allahut, amanetet ndaj Allahut, misionin që ke marrë, nuk mundesh me vazhdu dhe me çu deri në fund nëse nuk ke vëllazërik edhe shoqëri të mirë. Allahu në Kur'an e përmendë,
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Edhe kjo ajet, këtë sure, unë e krejt këto që janë të nëzirë të mësimet dhe porosit, e reflektimet kësaj surës, këtë i kinë surën Al-Imran. واعتصموا بحبل الله كاب نوبر لترن الله تموسو برشانه واذكروا نعمه الله عليكم ومحمد بها مديه بر كويتوه شكوه تو سا چفار بغاتيه ده نيمتي الله يو كاوا نيوه اذ كنتم اعداء كوني كان ارميچ مس ويته دشمن مس ويته صحابت كان چين ارميچ مس ويته بر ني گوي فيال كان لفتو مس ويته بر ني گوي فيال كار نا جنديه كان دير جاك پاستا الله جلشانو شكا يلزوي بر كويتوه بها مديه او يو صحابت امي يوم مهارت برا إسلامي دنا جايلات كني تشين أرميش مزويته فو فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا الله هو أفرز زيمر ودشوري مزويته ذو بانت فلازا نفين الله جل شانه أما كت ألمان أتا فرشندروا نفين الله ما بسميت ما تلمين فرشاري كونفليكت كور نكشن باس شانسا ما فرشندروا نفين الله جل شانه دو تره adhurimi dhe ibadeti të ndihmon tyje me vazhdu dhe me bo rezistencë në jetët e përditshme. Adhurimi dhe ibadeti. Sure Al-Imran është mbushur me model të atyre që ka adhurojnë Allahun Gjeleshanu. Në këtë model është Merjemi a.s. për të cënë Allahu ka thënë Kur'an. Fataqabbala rabbuha biqabulin hasani wa anbataha nabatan hasana. Kullama fataqabbala بقبول حسن وأنبت نباتا حسنا كلما دخل زكريا المحراب وجد عندها رزقا دجا الله جل شانه اكبرانو ات شكا نونا مريمس وبتزتو الله فاتا شكا كامونا بارنتينا كام ذرو پر الله جل شانه اذا الله يبراني كتا پس تا چفار فروتي دا ندايكساي نونس اولادت تا كلما دخل جدوار كورينتا زكرياي تك مريم نظومنا ساي مهراب فوت نظوم كو اذاچون اذابان انكاس بر عبادات تصيف عربيش مهراب ذيندي كو بان ذكر بان عبادات بان لوتيا جدوار زكرياي كور فوت نظومنا مريمس جين تشكا رزقا فريته اما شفا فريته چودتشم نكون فيرس فريته تديمت Në kone e dimrit, frytët e verës. A, po, e gjike, u qudike. Pre nga këto e mërjem, Allah o thotë, kër e do në dikane, furnizon për e sopë. Kjo ka qenë shkak i adhurimit. Thutë se mërjem e shumë e ka adhuru Allahun, gjeleshanu, gjele, gjelalu. Tepër, bile, e ledhine, jethkurun Allah i qiamën, wa kuudën, wa la gjunubim, u jethëfekerune, fi khalqës semavat u lardë. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار كت سوره واش كايتي الله يكون يفشكون بس مطار تمي ثات اتا تصت e përmin Allahun edhe kur janë kam edhe kur janë ulur edhe kur shtrihen edhe meditojnë ata që Allah ka kriju nga qiellit dhe tokës edhe thojnë subhanak Allah këto si ke kriju ti spontanisht si ke kriju kështu pa qëllim e përmin Ata shka adhurujnë Allahun, edhe në kam, edhe ullur dhe shtrit. Adhurujmi dhe ibadeti, me të vërtet, tjep imunitet, me vazhdu në rrugën e Allahu Gjeleshanu. Katër, fturja njerëzve në fejnë Allahu Gjeleshanu. Apo thirja, apo davete. Edhe kjo, është përmeni këtsur, uel të kumin kum, umetun jedaune i lelkajr, o jë mërune bil marufi, o jë nëhuna anil munker. Le të jetë një grup nga jush, shka thirë në punë të mira. Ifto njerëzit gjithmonë nga ajo që është e dobishëm dhe i çorton dhe i largon nga ajo çka është e keqër, ndërsa Allah thotë të tillët janë të shpëtuar. Thirrja, mos e maj vetëm për vete, ata shka ti e praktikon, e zbaton jetën tënde, prezantoje që tërkuna. Thirrën nga ata shka e vepron ti. Edhe kjo të jep ndihmë, edhe pesë caktoj vetes tënde një objektiv në jetë. Saktoj vetës tane, një synim, një plan, qasë e planit dhe vazhdo. E këtë kjo është marrë nga jeti në këtë sure. Cëda, që e cika para ju shpordit, ata të cene përmina Allah në kur janë kam, kur janë ullur, edhe kur janë shtrit, edhe meditojnë në kryimin e qivë dhe tukës. Edhe thojnë, o Zotë,
Kto si krijove? Befasi. Kjo që ti në ty e shka, mi e bo një qilem, edhe qile toka. E ka një sënim, a? E ka një objektiv, ti qëfar kiti? Tu kjo arti vetëm për më angër, me pi, të martosh, shumosh, edhe aq. Këtë qilem e kanë kafshet më të ngritur se na. Ti ki ma madhë shka, i ma ngritur. O ma khalak të gjinë e olinëse, illa li abudun, nuk i krijova gjindë. Dhe njerëzit, për post tjetër vetëm se të më adhurojnë. Kjo sure, si kur tregova, datë në dy pjesë, 120 ajete flasin për rezistencën ndaj rreziqeve të jashëm, ndërsa 80 ajetet e fundit flasin për përqendrimin ndaj rreziqeve të mbrendshëm. E para, mes dialogit, që ka nërë dialogët krishterë nga Nexhrani i Arabisë Saudite në Medinë tek pejgamberi alayhis salam, edhe me bë debat lidhe me fejen. Pejgamberi Allah t'i ftojke edhe i futke në xhami edhe bashkë në debat. Kjo debat Allahu xhaleshanu ka regjistruar në surën Al-Imran. Shumë ajete flasin, tregon se si pejgamberi Allah u ka prezantuar Islamin të tjerëve. Shumë ajete. Derisa një prej ajeteve është Shahid Allah anahu la ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qaima bil qist. Allahu dëshmon për veten e vet se Allahu është një. Jo vetëm se Allahu dëshmon për veten e vet. Dëshmon edhe melaçët, krijesat më të afërt Allahut. Jo vetëm se melaçët, edhe dietar që janë të drejtë, që janë të sinqertë dhe korrekt. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Allahu është një, i cili nuk ka shok dhe ortak, i cili meriton të adhurohet, është i fuqishëm dhe është i urtë. Inna dina inda Allah al-Islam. Pastaj pejgamberi ja prezantoi këtyve të krishterëve këto ajete. Inna dina inda Allah al-Islam, e vetmja fe e pranuar tek Allah është Islami. Dijeni, nuk ka sistem tjetër, nuk ka kushtetu tjetër vetëm se Islami. Më pastaj, o mukhtalafa alladhina utul kitabe illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm baghyan bainahum. Ata të cilët nga ehli kitabi krishterë dhe jehudët, të cilët patën përqare me zveti, u ka konfrektuar me zveti, ata vetëm për shkak, qka? Për shkak se kur jetë diturien nga anë Allah Gjereshanu, ata qka? Ata ishin, qka? Zlumqar, nga inati, nga gjelozia, nuk e pranuan fejnë Allah Gjereshanu. Që e be kemi dije, Islam ish fejë vërtet. Ju të cëtë nuk e pranoni, vetëm ata të partë juve të El Kitabit kishin urrëti dhe gjurzim dhe kësaj fes, për ta nuk e pranuan. O me një këfur bi ajati lahi, fejnë Allah së rulli hisab, ata të cëtë i mojnë ajetit Allah Gjeleshanu, Allah i pra ta, së shpeti kam i mërë në logaritje. Shumë ajete, kul ja El Kitab, pas të për nga meri dhe ke, Allah u i drejtë ki Muhammed thuaj, thuaj Muhammed, o ju El Kitab, o ju shka e besoni libet të mërshëm, o jehud dhe krishterë, Ta'ala ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. Eani. Jep në lidhje me një fjalë për bashkët. Ta këtyre delegacionit që patën krishterët. Ela na'budu illa Allah. Ta adhurojmë vetëm Allahun askën tjetër. Wala nushriku bihi shay'a, edhe mos bëjmë ortak, rival shirk, asesi. Wala tattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Edhe askush për ne, as na si musliman, edhe ju mos marrni zota përpos Allahut xhaleshanu. Zota dhe artaka. Fejnë të vallu, e nësa ta këthejnë shpinën, nuk pranojnë edhe refuzojnë, këtë këta shka të përja prezenton, fekullu, thuajve o Muhammed, o ju besimtar, atyve, ishedu bjen ne muslimun, dëshmoni atëre për neve, se ne në besimtar musliman. Deri shumë ajetët, që Allahu Gjeleshanu ja prezentojnë në këtë njare, 128 para, flasin njare, në tregojnë detalisht, se si, ja prezentoj ke pejgamberi Allahut atyve se feja e vërtet është Islami e asasi idealet e juve. Kul ja ahlul kitab, thuaj, o ju pasuset e librat të mërshëm, o ju krishter dhe jehud, lima të lbesun el haqqa bil batil, o të këtëmu el haqqa o entum të alemun. Përse ju pe përshtevnje vërtetën me patë vërtetën dhe i fshini hakun me qëllim. Nga sa ta e din se vetë me fej pranur Islami nuk është krishterizmi. Pastaj parashtu në pyqen than, e si atërë mos me qenë Isa gjeli Zotit, e si mos me qenë Isa Zot kur lindi pa bab. Kjo është një mërkulli që diqëm, dhe mos me qenë Isaj gjeli Zotit. E Allah gjeleshan i zbitja jet, duke ba mja bo me dije, i tha,
إن مثل إيسا كمثل آدم ثوي محمد شيمبل إيسا أصي شيمبل آدمت خلقه من تراب ثم قال يكون فيكون أكريونغا لوتي بارتا إذا الله يثاب باو ذا بارت بلا آدم يشت ليند أشكريو با باب نان نرسا إيساي نان أي ديت وتم سباب سكا I jep ke loj loj argumente deri sa në fund e përfundoj ja ju ledhina amenu i zbiru edhe Allah Gjeleshanu tashpe jep ulzime o Muhammed i zbiru basa o bërë nata edhe këshillojt e tjert dhe të përqëndrojnë nata shka thrasin edhe ftojnë o rabitu edhe dhe të bëjnë rezistencia në vigilend o të kullalit kanë friga Allah Gjeleshanu nëse dojnë me shpëtu ndërsa në luftën betin e hudit këto janë 80 jetet e fundit tregon se çfar humbje disfate ka nup shokët e pejgamberit sallam që është rrezik i brendshëm e si ballafaçon këto Allahu xhaleshanu ka treguar në fillim ja ja ngrenjer moralin para se merr në luftën e Uhudit ja tregon se çka ka ndodhur në luftën e Bedrit dhe ja ngren moralin dhe jep kurajo Allah i thot o laqat nasarkumullahu bi bedrin wa antum adilla o Muhammed por kujtoju se si Allah ju ndihmoi në luftën e Bedrit kur ishit pafuqishëm فاتقوا الله لعلكم تشكرون كان فيك الله جل شانه اذا نسدوني تيني تفلندروس فركويتو اني تكون بافوتشن بدر يوم اترا اما ديما الله جل شانه باستاي يبقى لما شوم كرايا ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنون موسو دوبسونو اس فيزيكيشت ولا تهنوا اس موسو بيكلانش بيرتريشت كنت شيني بروبليمات تلاشت كريزا kanë një lloj krize. Armiqtë Allah të Allahit tanë në anë kanë ardhur prej anës djathtë, anës majtë, nga para, mas, edhe çka. Po le të inu, kjo formulë do të më vendos me syve të ballit. Mos u dobsonu. Mos u pikllonu. O antum la alon, ju keni më kanë më ngritur, më të avancuar se ata. Ju keni më kanë më të fuqishëm me kusht in kuntum mu'minin nëse jeni besimtar. Neve na met me pashtu vetës sa jemi besimtar, sa jemi sinqert me Allahun, sa jemi korrekt me Allahun. Që tërsen më zbagale. Pastaj, tregon se në luftën e Uhudit, kam pas loj-loj shpifje, loj-loj mashtrime, se si shejtani i baj kenzitje, mashtrik të Mekës, edhe fut keshka, fut ke Uhudi tek sahabët e pejgamberit, sa që thanë, erdhi lajmë në luftën e Uhudit, thuhet se pejgamberi Allah ka ndrujet, erdhi zotha, vdiq Muhammeti, disa u pezullun, i lan shpatat në tokë, nërsa njën i kaloj, tha, e, qka u po? Thot, po vjen lojme se ka ndrujit për nga mirë Allah. Thot, ngrit në dhe ju, sigur se për nga mirë jonë, e desë mësur se ka vdekë. Pas ta Allah Gjeleshanu e zbet ajetin, wa ma Muhammedun illa Rasul. Muhammedin nuk ka zhjetit, e vedhëm se për nga mirë. Ka të khalet min kabli Rasul, ka pasu edhe për nga mirë për praktikin, nuk ka shaski, i vetmi. Pa i në kutë, nëse vdeski për nga mirë. Apo mbytët, ju do të alën e fejnë Allah Gjeleshanu? Nëse u gja juaj, ndron njërë, ju keni milo me gjlisët, nëse lideri, imami, u dhejtë si muslimanve, dështon me diqka, apo x, ju, i në të lidhë pra ta? Jo, në imi të lidhë për Allahun Gjeleshanu e Gjelalu. Ka shumë simet të shumë të nga sura Al-Imran, po une vetëm se kalimfe, nga pak i kam rokë, Lusë Allahun Gjeleshanu Gjelle Gjelalun që kjo sura Al-Imran të jetë model për neve, të jetë pasyr nëse do na me vazhdu dhe të përqëndrushëm në fejnë Allahun Gjeleshanu, lusë Allahun Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, këta fjallë që i thashin, insha Allah në sinqit për Allahun Gjeleshanu, mas pa e të kam pas dobi ju në pas të dhejnë që i prezent, nërsa lutë e ju në fundet është, Alhamdulillahi Rabbil Alemin, Salamu Aleikum wa Rahmetullahi Barakatuh. Musë zgata pak po? Mënohën edhe më shkurtu në shumë, po? Sa? Bolla. Ta, se në dha. Po. Ma ba në Allah, do një me vetë në isen o jo? A ty vesu në. Avni, zhjavni? Po lodhësh? A ty dha. Kjo është shqyri, adi. Njallë, kemë gjë
tani më shumë Kje star që e një të nuk kanë gra E dita Më shumë se di gra Minimum di gra të nuk kanë në gjenet Po to Edhe treta Si ta që më në gjenisht Së punë këtu Qëka shumë shpikimi kësa Që të dy gra në gjenet Qëka nuk kuptonë këta të ekipërqimin se janë gra të dy njësa Të dy grotë në gjenet që kam i pasë do besimtarë, që kam i konë shetë. Ma shumë pjesëtarë në gjenet, kam i konë gratë. Në gjenet, që ashtu. Ma shumë dhe që i kam ponë gratë, po ashtu. Vini mu dhe tjenë dy gratë në gjenet. Ma e tretja së konë pëjtojë. Se do gofë, mi aftonë të që kërë dyjë. Me pyte më parashtu dhe me konë, se kërëse kontradit njëra për tjetën për vjena. Po, të shto, o? Pik pyetje, këto dy gratë nuk kupton se janë gratë të dynjohës e janë gjenet, se më konë gratë të gjenet e tjetë dynjohës. Që kjo demonton që të banë me ditë se me të vërtet, kjo nuk aludon se dhe me këtu po vjen pak në gjenet, dhe me pak në gjenet, ma shumë gjenet, në gjenet, apo? Dërsa këtu po vjen një burë me dy gratë, apo? Automatikisht dy fesht, apo? A ma zdo me thonë, jo zdo me thonë, po banë vaki më të me ka pasë qëllimin këto dy gratë gjenetit janë botë asaj, nuk janë kësi dynjohës. Po di, po thamone, se mojnë me, kur nuk ka shanse me posë kontradit të ajetim, ajetim e saditim, ajetim, ajetim, ajetim e spjegon, mojnë me, ose hadithi shku më koni vërtet, nëse vjen kontradit, ose nuk mujnë nana alës këna gjitha fakt argument që mi adhan interpretimin i du, se s'ka shanse më kam, se ka shumë do gjanë që vjen kontradit, më në sens nuk jenë kontradit, që një për asë kuptimin që kjo, edhepse mjetë me këshyru në këta, mujnë me këshyru ma gjanë, të ka zhe, inshallah, sa problem. Kam pas për motin i liber, vazhdojnë i liber, hadithet që në shikin par dukën se janë kontradit njëra me tjetërën. Shikin par, më pastaj është një djetar, Ibn Kutejbi ka pas i hershëm, a interesant, i ban ato elaborimet, sëqarimet dhe bjena jetë hadithet që rejapat kuptimin e duhur. Që të përmëndin se nuk është këmë rejtë. Po, që është? Ka rëdyshim, a më ta, a më kjo së figim, më një e për marta, Të i thuj si Ibrahim dhe Selam, unë e besoj zëtë, po du mu më vinë zemra, po? Po, po, që ashtu bethuj me sot. Bravo, me nësot. Unë e kam e, ta shqipyte kam e nëshe, e kam në pënkohë dhe bashkë kam i shqyën dhe, dhe shqipyte kam e lënë të shpije, kam e dojnë një farullim timi, bashkë, një që kam bërgjën. Por të rritëvana, të Ramadana, dhe që me veri që ka? Shpërblimi, në më e lejë farzëve. Gjitho se në shka është obligative, normal ka shpërblimat madhe. Pse, keni di shka? Gjë. Shpërblimi, më e madhë gjithmonë është i farzëve. O, dhe në filë dhe më shpërblimi. Ska dyshim, ama, robi nuk afrot e ka Allah në filën, se me farzët. Pas taj do më afrot më shumë, ata e afrot me në filë. Mi përpa farzë nuk ka shumë që në filë. Farzët pravur ma shumë, i rrasit që kanë normën, obligim, dëtyr, faz, vajgjip. Në filë është një qëka vëmëtar, të pritë, në filë si tojnë tepër. Për të edhe ka marë e më në surë të lemfar, surë të lemfar, surë e të pritësës. Këtu i ka qëllim për pleçkën e lutës, për një qëka e tepër. Pse tepër? Se besimdoj shkon lutë për irtë Allahot, a e shka ti dori për pleçkës lutës? Pasuria, tenkat, shtëpia, vatani, parcelja, robreqet, këto e në tepër. Bile thutë që kjo sure ka zbrit, për e amirë atë ka thonë, kush lufton, kështu, ka me posë që problem. Nëse e zënë robë, ka me posë që problem. Pas i ka njës lufta, janë, saot, pas i që kanë fitu, kanë fillon mu ka cafit me zveti konflikte. Sa që, ka thonë, jo mu për e amirë, kështu më thamë, ka premtu, mu kështu premë, dhe se Allah i zbret surën. Jes e lune ke alani le enfal Kur të pisën në Muhammed për enfalin Për të pricën Në fali thënë plashkës luftës Atere, kërë e të konë? Allah dhe për Muhammedet Fattekullaj vë slihu dhe të benikum Keni frikë Allahun Edhe ndryqën e raportet mes juve Edhe të regon djetar Qëkja ka zbrit gjithmon Për qare ndodhë për shkak Intereset kësaj dë njës Shumicën rastëve Rall ndodhë për shkak dë një Për hirtë Allahot apë për Dishka shka është ideale. Kretë, dishka shka është plaqë ke luftës kaluse. Keni frikë Allahun, ndreqën e raportet, më strinë të idnu me zveti konflikte. Edhe që të surë, që ke pjesë a jetet,
Futë se pejgamberi Allahut një ditë ka nisë me kesh. Pasi që ka fillu me kesh, i ka thonë Omer, Ersul Lapse, duke qesh, ka thonë, tash më ka paracit një dy persona, para Allahut, ka nërët gjunjës edhe ka cafitën. Allah i thotë, që kene mesjuve? Njoni thotë, oj, drugë Allahut, ky më ka hi nërhap në dënja. Thotë Allahut, këtheja hakin. Thotë, o Zotë, s'kam që kam i këthi. Ky thotë, se vape, thotë, s'kam se vape. Thotë, atër gjenat e mi e kam jadon. Kur thotë gjenat e mi e kam jadon barën, për nga mirë Allahut janë isë me kaj. Thotë, oj, jush këtë mi. Dita kemi të është dita të mërshëm, sa se çdo kush prej vetë ka dëshirë gjënatë me ngarku që tërkuna. E Allah i ndërhin, e shëse s'ko më robi që kam i dhonë, ngushtu, thëtë Allah, o filan, ti që këkon për këtinë, thëtë, ngrej kokën e ngrej kokën. Shiko që, kur shikon gjëndetin, një vendbanin të madhë, balate për arit argjendit, shtëpia që lëqëm, kam i dhonë, o Zot, për cënë për Amerë ki pregadit, o Zot, për cënë shete ki pregadit, o Zot, njërë besnik e ki pregadit, ka thonë për ataj cili ka tolla. Apo, e thonë lekin e a borekin, a thonë qëtu menzorë. Thotë, kush për në pas me blej pare që të gjenet? Thotë, ti mund shme blej, ti ki pare për me blej. Si o Zotë, ti a fali shë vlajtanë. Thotë, ti a fala. Thotë, Allah, meni të dhjetë përdore, edhe futë në gjenet, edhe për nga Amerika le dzuki pjesa jetit, fetë të kullaj, o slihu dhe të bejnikum, keni friga Allahun, edhe ndreq një raport në sjuve. Vlaj vla, kushere, familje, farefes, dos, shoqë gjamiz, duhet me ndrejsh maksimalisht. Shumica, pa nuk në gjenet gra, pakica në gjenet gra fare pas, minimum di gra. Në kjeri e më në mëzëj. Si? Më zëjdi si të në gjenet këtë në mëzë, këtë në gjenet këtë në mëzë, këtë në mëzë. Kjeri e më, tja, shumica, pa nuk në gra në gjenet, pakica në gjendet, minimum t'i gradë. Qëto nuk o qëto tekstit bukfalisht, këto janë marrë për pjesë të ditëve? Pjesë, gradit. Ama shumë i që kanë qëjemi për gradë të gjendetet, nuk janë për gradë të dunja që allë i ka për gjendet. Këshirë? Kam e këshirë, si do kohë kam e këshirë ma gjendë foli. Pa, e ti dhe kohë? Pa, e desu në la. Gjendet e parë për sinambe, këmë të zuzi këtë, po. Kur ka ndohë ka cëpitit mes muslimatëve, kohën e nga fejtë, alinë dhe nga lavë, marë një, se di bashkira ka pas vrasja mes muslimatëve. A, ashtu? E të është, cëj, bëllë me tjetër, vrasja në islam, është në katë shumë i malë, po. Në gjerë në këtë në mas shqipë, në vrasja të dinarë, në gjerë në të po. Shqipë se kam qarë në. Kjo është një për argumenteve se ka shansa besimtari i mirë më kanë edhe mund me inxenet edhe me bëtë gjunat madhë. Për argumenteve se për këtyre dhe që janë përlëzuar në gjenet janë Alia kur është ka posë konflikte, Allah va falë, ka shku të kësabja që a shivrit, ka qenë palin e muavijës, Talha, Talha që i përgëzun gjenet dënja. Pe a me ka përgëzun gjenet dënja, nërsa këto janë vëra. Ka shanca e argumenti fort, se njëri ju mund me bëtë gjuna të madhë, edhe mund më kanë gjenet, me kitë argument. Një, e dyta, mund me ndonë njëri ju mu ka cafit më vloftu me zveti, edhe nuk del për fejes, edhe kjo nuk në kupton mja cenuat me rritat e mdoj që i ka pas. Se këto ka pas të dhe qëllimet mira. Mes atyve që vinë, krimi të rëzgjokit, më shumë vinë ata që kanë qëllim me luftu me zveti, jo qëllim realitetin. A? Edhe normal se gjunoj më i madh, mos shikoj këto shëra mbytja. Mirë, po pet mund me mit vllazën. Allah ka thënë Kur'an, "Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu." Nëse dy palë nga besimtar luftojnë mes vete, fatimit e mia Allah i ka mërtu e pet musliman edhe pse luftojnë mes vete. A morë vesh? Pse mund më ndodh? Kjo mund më ndodh që njeriu jo, ama ku më na vese këto kanë qenë sinqert, mas kësaj këto mirë janë bashkuar dhe janë afruar. Nuk ka sikur se këto që ka ndodhur në aktuale bashkore të na zgat shumë. Edhe nëse ndodh ndaj lloj afrimi, nuk bëhet afrimi i kulluar apo i qetër pastër, po kanë mbet në një llosje. Kto e merr vesh se sinqerisht kanë pas për të Allahut.
Por ta lija, kur ka, janë mytë në palen, kënë realisë, ka shku ka thonë, të në vlasdhe tonë, lutëm mes neve, kjo është gjëna pra ta na, edhe nuk kemi hisë shumë e folën kësi gjëna tematikat, jo pse s'kime njëri, po kemi edukat fetare, disiplinë, se ne kam susë, nuk është mi mu gjitë në përkësi tema. Ka thonë, kur kam vetë, Omer Blazizi, ka thonë, apo na tërgonë që ka ndodhë me sahabëve, thotë, kjera, Allah i mi ka rujtë durt, ka thonë, mos me derë gjakë me atyve, për rujtë dhe gojen. Pasi Allah i na ka rujtë durt, që në mësë më luftu, atë i rrëmi dhe gjotë ona. Ose ka argumentu me një jetë që kita jetën Allah ka përmenë dyër, me një faqët dhe faqën të jetër. Tilke umetun ka të khalet lehe ma kesebet, o leku ma keseb dukum. Kërë të vesëm për të sypytje, ka thonë, thuje me këta jetë. Ata ishin një popë dhe një qëqeri që shkuan. Atyri ta konë të ka Allah që kam përnu, edhe juve, ju s'do të vetëni për ata që kam përnu. A mërëvesh, me këta jetin nuk zhjitës. Se nësë zhjitës, kësi temë, dojë mas mja majtë një kuna palën, e di ka ndut më rrejtë, kjo shkaktonë, sa që ta të sënën pak imanin edhe nuk i drejtë. Por ta në e thojnë be, tu dhe të ngrupet, njën i ka qëllu, njën i ka pu, njën i e që ka kapu është i falës, kjo i ka qëllu, shpër për tartë, e për të dhe mujë më kanë të mirë. Mërë të jam e ndodhë dhe, edhe së përle. Edhe nuk është mirë më zhjitë, shumë. Se sa do që ta spikojnë më njërë duhur, ka shanca, ka frikë, zemë dhe është rëtulluse, anon. Ose do këta, fillon me uru kitë sa, bënë sikur që ka ndollë të shijet që e dojnë alijen edhe e shajnë urejnë muavijen, e fillojnë qirin nevoj pa nevoj. A, muavijen, tash nuk betish muavijen. Fillojnë pse muavijen, pse muavija ka luftu alijen, se muavija është gjali Sofianit, të gjali është asaj Hindës, Hindaja ka hangër më shkënien Hamzës, kjo është zarafin e këtë mashëm, a, qilë dirë për me dirë, e na rujme. Pas e që Allah në ka rujtë... Një kërë ishtë për muavet, si gjenërat e le ofdruar, që zdo s'kotë... Pa, mund me përgabime. A ka ndo vras në vëzikë. Edhe që kjo është argument për argumenteve që ne më në dhënë pak ne vendzit e stimulim. E, më sa biti pëse ndohet të këna mes disa gjemateve, mes disa vëzdrive, mes disa shoqërive, ne i ka cafitje, më se banesht më dhe diçka të rejse, pas ka ndohet. Fish më sta mormi këta që ka ndohet të kësahabat, edhe na si... Si pretekst edhe na mja bë halal vetës. Jo, po mujna me marë pak si... Si që me thonë, me ngushtu pak vetë, me dhënë gajret se e, mëse pa qështë ma të e, edhe mëse pa, se pas ka ndohë të e sabët. Jo me, a negative, po a pozitive, me marë këtë gjarin doldi që ka ndohë me sabë. A, kjo është hile. Kësoj thënë, me marë argument në venën një të duhor. Na mujna me marë në venën duhë. Për shemë, a kjeve ndërës kërë përmeni Bekiri, që dërsin, që thati, e, mësë befasoni, tash e, shkatu ndullë në gjipë, 6.000, dhe pëse na këra dërtë, na dhimët, e, neve kemi me të vërtit, neve gjuna, mi po, dhe baj me di se ka ndullë kone Bagdadit, që janë mbit me qindra mi, në kone i khilafit ka qim, kanë mbi musliman të atartë, kanë mbit musliman të Bagdadit, kur të vaqit kasim, na nuk jetojme në nëmbre dhe në shëriotit, s'ka më sot, apo, jetojme në nëmbre dhe komunizmet e demokracisa, e të marë, te keq ka janë këto sisteme jo islame, edhe ku të krasoj që ta ma ta, kjo tjep të i pagajret, ote, kënë kone Bagdadit, kënë i khilafitit, pas kanë mbit me 1100 dhe kanë mbit, tatarë, edhe aqë do të kanë qenë, e këto mësh me marë pak si, mi dhe nga retë freskin vetës, jo me manipulu këta, ha, besa, ta kanë vetë, na ta janë vra me zeti, pëse na mësë më vra. Për me bë petla për veti, nuk lejot kjo. Edhe kjo, se përdoj shqie, që të rinu me këtë këtë dorime, pa vire dhe një. Mujnë, mujnë e bë. Së përdi që ka me bë. Mujnë, mujnë, mujnë. Këtë të mire që ka me bë. Vlerat, për mire që kanë, që kjo shkrijet. Këso i thuj Ma ta e coftin, herajve, me po. Po shka i ban vardarit, kur gjas i ban, vajdorat se ban madhë. Vepët e madhë që i ka pas ato, këta zhësonë. Na i thujmi, kur bërën vepëra gjigante, projekte të moja, sërë sabët, që kanë bërë, ta kanë ftuft, ashtë mësë marë shembe, kanë du sabë me morë, na fish e ndrujmi se ju me praktiku, atër e të nga bërë vepëra, sikur se sabët, pas e nësë në bërë si gabime në të fali. A më në akumë, s'këta bërë si vepëra madhështurë, sikur sabët, për ta na, Neve na pesho çdo e keqe. Nëse ata që kanë bërë vepra të mira, kjo nuk s'ka kasohet. E ajo çfarë vepra kanë bërë sahabët, që Allah i ka përmend Kur'anin, te ditë kiametit regjistrohet. Radiyallahu anhum radu. Allah i ka qenë i kënaqur me ata dhe Allah e tham Allahun. Po neve s'na di se është Allah i kënaqur me neve. Deri në fund, a maratonet nuk di çka ndodh me neve. Por ta na nuk duhet mi marr këto gjëra si pretekst edhe mi ja bë pak halal vetes po të ndodh kjo. Është shumë të tepërtoi për gëzim në xhenet me jo. Edhe Mu
mund me bëhë gabim ka të ma papa bë mundet, mundet Talha, Talha ka qenë sahabi ashtë i përzumë në gjenet për dhejtve epse na kena bindit se këtë sahabi dhe përzumë këtë sahabi do t'i në gjenet me mërë të vajtë ama dhejt kena apostofat për akides janë mysh dhe dunjo, dhejqe dhejqe jarë për aty është Talha dhe Zubejri Zubejri ka pos për Ameri Bajanak gratë motra Zubejri gruja Zubejri ka pos Bajanak se për Ameri ka pos gruja Aishën nërsa Zubejri ka pos Esmën Esmën dhe Aishën kanë qenë motra vajzët e Ebu Bekri Zubejri përkëzu me gjenet ka qenë nga ona Muavijës Talha nga ona Muavijës me gjitha ne këna mendimi se Alija ka qëllu këj Muavijë ka bëgim pa amës dhe në thanë që ke katastrof ati Allah e ka falë Këj ka qëllu edhe ndohë kjo. Ndohë. Mas dhegës për nga mejtë, ma nuk asë një sigur djetë. Ma në bërë gabimi katastrofale, po nuk ka problemi, nuk ka të gabimi. Problemi është e vajdëshmëria, te insistimi gabimit, te qaja, se nuk ka problemi gabimit. Gabimi është nëse vazhdonë, te me bërë gabimi katastrofale. Këthej është i maj mirë sa i cili nuk thejtë asë njerë. Bile gabimet ndë njerë shkak për mëson bësh më i mirë, a dini ta? Gabimet ndë njerë bën shkak më i mirë sa që të shejtoni i kam shkatruar njerët me gjunaje, ata më kanë shkatruar me stikfar. Ndo që njëri ju bën i gjuna, po pendur pa të gjunohet, i kollët zemra, i kollët pendim sinqert pishmallëk, fillon ki më bo më i mirë, i ndërgjesh ndaj Allahut, sa i cili bën ibadet nuk bën gjuna manitet. Për ta është një fjallë e selefit, nësa dhe në mja kuptuat manajnë ati fjallës, për mu është ma e dashur, ka thonë. Ti që mos bëj ibadet natën, të zgjona nesër mëngjes i penduar dhe pishman, është më e dashur për mua se ta natën me fal namaz, ndërsa çona i lazdrum dhe mendje madh krenar për atjeve. Se krenaria në shumicë rasteve çon dërgon njerëz zjarm, ja zëson vepa, ndërsa pendimi shumicë rasteve dërgon njerëz në xhelat. Ademi bën gabim, shejtani bën gabim. Allah e pranoi Ademit, shejtani se pranoi. Pse? Sa Ademi gjunoi çka e bëni? U pendu, shetoni su pejdu Shetoni bo një kibër Sa Allah i tha, pëse nuk rasejti se bo një kibër Allah i ka tha nuk i në gjenet a i cili kanë ngritë që në vetë kibër Allah i gjereshanë Gjitë kune e pranon gjunat Vetëm a i cili ban shirë Nëse ban gjunat nga epshi ta pranon Allah Se njëri këtë këtë epsh Për ta ka tha në hadith kuci Allah i gjitë kune e ban ja fal gjunat Për pasat e që ka ban shirë Ka tha njëri sahabe ja Rasullullah Edhe nëse vjetë ban zina Edhe nëse vjetë ban zina Zina dhe vjetë ban shumit është motivi kryesor Shtisi që ka ishte nështë është epshi A lakman mas në i grues ban zina Lakman mas postit parës I shkiri ban zullum një vjet A me një mëllësish vje pre zemër Se rëzik shumë Për ata Vje pre të zemër se në të rëzik shumë janë Një gjuna që të rashigon, mëjnëmen, për ullje, pendim, pishmalik, është më e dashur sa i badet avërimi cilë të rashigon me një mëllësi. I bënë nga imi ka këtu për me 30 e dishka këndëvështrime, se si për shëjtonin dhe mes shëjtonin dhe ademit. Pse ademit, Allah ka falë, shëjtonin se ka falë, ka zonë, dhe të alej, dhe të alej. I bënë nga imi s'ka i du shumë? 6-5-6 vjetë, sada vjetë, sada vjetë s'ka i du. Dytë për ditë, së më shumë, dytë për në zhëtë shumë. Ibn Kajimi ka qenë djetarë i sinqerë shumë Allah në të rëshonë. Pa gjemë, qëtu janë dy, për shumë, por nesën a për të shetanë, e kjo ndalesën. Pse Allah, cëta është ma në islam, që kjo ka është pyqet mes Ibn Kajimit në zganizum, cëta ka pëshma është në islam, a zbatimi urdrave, falë, mës zbatimi urdrave, a shkelja ndalesave. Tu të vjetan keq, një urdrë, mës me ba, o gjuna, haram, me shkel një haram, o shkelja më ka, të krim, cëta shkrimi maj madhë? Ha? Urdrave. Shkelja kuna? Urdrave. Shkelja urdrave, ha? Maj keqë. E një aditë që ka thonë për Amire Sëram, kur t'i urdhëroj për diçka, për nësa kënë mundësi. A kur t'i ndalaj, kretës is ndalaj. Këtu për toleron të urdhëri, të ndalesës për toleron heq? A më varë të të njësër. A një ka një, pa një ka një? Sa është mirë. A, hajde komenta që ta. A, që avë një folë, ha? Që është të komenta që të që ka thonë? E, asë që ka thonë e ti mendimin, Nëse me praktikoni e obligim, ki gjune të ma. Parë se e mos ka shumë një, fështë njësën, këtër. Kërë e pashtu dhe pyten, të cëra për ty është më rezikshën, fështë ty, kërkam. A me shkel urdën e Allah, mos me që forën zënë venë? Qërë është, me shkel urdën të gjune me ema. A, mos me zbatu, a ndalesën, ndalesën. Në datë të tona, a ma vjë me pira ki, a mos me pira në kërë. Ja, A është krimi më i keq, mos me zbatu urdhën e Allahut apo me shkel ndalesën e Allahut? Me shkel ndalesën e Allahut. Më e madhe se me zbatu.
Një, nëse thute, mund pregatit të qëfar argumente fakti kitë forta, që e mbron këta tezën, ati shka thute, të kitë kundrëtën, a? Nëse kitë të kundrëtën, ka zë argumentet me shka e mbron të. Argumente është kur Allahu i ka thonë iblisit, birin se i zardemit, iblisi si ka ra dhe ka ra ku. Si ka ra dhe i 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 ka E ka shkel normën, e ka shkel ndalesën? Ama e ka farë. Pse ka farë këti? E ka farë, në shumë në ka fëndu. Dhe me piktu shifët se, ma e letë qenë ka, shkel e ndalesën sësa? Urdhë. Po po shkel e ma, ka dalim është? Unë ne. Nisen. Ebë një këtë qëtu, një fësa për firim, do me mbrojtë. Unë të hapë që të ditën. Që kemë bëk të ditë, tash, komentojnë një me qëtën. Hadithi është, Çka ju kam urdhëruar veproni atë sa keni mundësi. Ndërsa çka ju kam ndaluar, rrethësisht ndalojo. Urat janë me mundësi. Fal namaz kam. Se mos mundesh, ul. Se mos mundesh, shtrit. Se mos mundesh shtrit, mësi. Se mos mundesh mësi, me zemër. Haxhoro. S'mos më xhoru, paguaj fitje. Ba, kazo. Po. Alkol, ozo, haram. Ni grims, as ni grims. Me puth, jo. Këtu hec paska. Këtu paska. Qeta, ma praktike vaja ma qartë, qeta kërta bjune, kjo pak si kërru i më shonë i idejës tone, a mund është ti me mbrojt të mi bërë rezistencë, se për ndryshtë nëse nuk i banë, ti do të dështu për mendimit tanë, që këtë e ditë që ka kemë va, që këmë në tante, a më shme dollë të kështë zotë për juve atëre, nëse keni mendimin e së në lojë, së në une, me vene ka së në lojë, së në lojë, së në lojë, së në lojë, së në së në lojë, së në lojë, për në që ka zotë, ashtë, dëmjë është një vakë, mi mbrojtë argumentet, nuk ka vetëm se me posë si tesë, për më nëjmë argumente, ma jetë, ma dite, ose më logikë, ose më arsyje, dëmës. Pika ditë të jenë, del kjo, e kundër, dhe sukur se mi ambroj tezë unë avnijë, si vjenë, unë këtina. Ama, unë e jam e këta, po kësë po di me argumentu. A banë në rëmë, se përta banë një dukat, du të përfëndoj e kje, ha? Ma banë e Allah. Pa? Pa? Fisht njërë, fisht me, para se me spiku këtë të ditin. Të dhe pali e ti, a me pali me sunu lojt, a tezëna? Me sunëm, e atër e folë, ajta këshina? Mos të atipin në lezën, për shemë, dhe mërë me agjerimit, nëse personë nuk mund të më agjerimit, dhe më agjerimit, për më tam atje, nuk mërë për u shumë agjerimit, shumë e vend, po, po. Zë që atë i nga shumë, shumë e vend, po. Edhe? E pak mund. Këtu ku dënë shesht, kita që me mbrojt e zëdoni? Nëse të shumë të namazë. Ta madonë që të vësavë, ka gjithë diçka Se është kurë dhe një rrë për këllë namazë. A se të dhe nëse i së mund, falë është kurë, falë është rinjë, falë është ose me i shërë. A se si në pejo, dhe në kurë në namazë. E dhe të nëse këtë kurë e shkejtë dhe nëmë majhë, se ajo që në të shëkjë. Nëse të këtë në shkejtë, a benimo se është majhë, se me shkejtë një ndalizë. Se dhe tërë e i sëmë, se ndalizën të shkejtë, për shemë, moshë të skikmojë, dhe shkësë të dhe kodë, gabimë, se kështë e ka fërë dhe në ndalizë e A këtë i shka me një mundë më të të? Hajde? Allah i urnon që në që se këmë nga bëjë musliman, urnon më pëndu. E këtu na, se ta shkeri shurë nëjësën, se do me thonë nuk pëndu është, a këtë të më dhe? Pi kajdi që nuk pëndu është, ka shonë që njëri ju për shemë, që? A bani sen? A bani sen, fish pak? Nalë, fish pak? Aj, ka dalë bravë. Prejt një. Lishi mikës është urdhër, apo? Nga pengamere. Po pëndonë, zë Allah e di që gjuna dhe o zëtë e di keqardhje. Por që e më ashe? Dhe me, nuk ka sa të kuta që më përbrun me qëtë argumentim, je e fuqishëm. Edhe mbëlejsa u urdhër. Fa, mbëlejo. Shumë i qëtë për muslimonë nuk mbëlejonë. Nuk e praktikonë. Pa, mund më pëndu, të thasë pëndu, pa mund pëndu. Së për mush me argumentu të dikohen, për së në loj dhe që ka e prohet, e së të loj ma ta që ta shni fjallë qëto. Mos praktikimi i urdhrave, gjithmonë buron aja që ka ishtim, aja motivi, që nuk ishtim njërë të mizbatu, shumicën rrasa, e gjithmonë shumicëve, është mendje malëcija. Më në menë. Ato që nuk praktikojnë urdhra, shumicët, kur thamë dominuse, se në fina lojtë dhe normat që kanë morë dispozitën haram alam, kanë në dominuse, jo që për qenë, e të marvesh,
Alkoholi është haram, jo që është 100% haram, po shumica është haram, do mjuse, edhe ka marat dispozitë dhe statusë, nuk rria. Shumica në raste, ata që nuk zbatonur dhe, aje që ka ishtin, motivi kryesor është, kibre, një malësia, një. Shumica në raste, ata që ishkeli ndalesët Allahot, motivi kryesor është, e pëshi ka një. Që të shkeli e ndalesëve? Pirë alkoholi, bore zina, apo, vire, të e ndalesë shkeli. Shka ishtin më shumë? Ka një e pëshi. Lëkmon më zina, se dojnë po zina. Lëkmon më spore, se ka me vjetë, që dhe më përshë. Lëkmon të qef mu ba, me pjerë kohën, dhe ne këburon. Mos praktikimi, se shetonit ka thonë nga sejgjde, edhe i s'ka ro sejgjde. Edhe Allah i ka thonë motivin kryesor, pëse s'ka po sejgjde, fatë? Ha? Festek bere, bani ki i bërë në kra, se kurse të bërë me, alëgëm sëlam, se kurse Allah po do më në fanë, shumicën e rasteve, mos praktikimi urave, Tu li të rëzikëshëm islam, rëzikëshë, sfidët maja, rëzikë, po cëtë është me rëzikëshëm? A, ta që këshirë në studiojna, me rëzikëshëm është me ndjemalësia, e pëso është krim, se e pëshi kanja, e pëso është kjo krim. Tu djetë janë të këshirë, keqët, ti më është në gjohë, jo be e pëshë është me keqë, pëse, Allah ka thëmë kuran, e kiri po disa njës të cetë, e kanë marë e pëshin së zotë të vetë. Me keqës, po me ndjemalësia është me keqë, pëse, sa është vej për e zemrës. Veprat e zemrës janë më të këqija se sa veprës e gjumëtirave. Allah i ka thonë, për nga me ka thonë, nuk e në gjenet a i cili konë në zemrën e vetë? Në grimë të tonë. Amen. Për e për që ka thonë? Një ditë ka thonë për nga mirë Allah, isha me budherën. Thash, e budherë, rej këtu se përdu me shkuat me një vend. Kanet e budherë, hadithi sahih Bukhari Muslim. Thash, shkoj me një vend, e ndëgjoha një farë, oh, burit me të mave. A i kishë pasin Gjibrili, ta do shami shku minimum për nga metë, mos në ndodhe diçka, po ku më kujtu fjala, rrek tu e bëdherë më sleves. Pas e për nga metë asherë, së këta shka ndodhe, ta ishtë ta Gjibrili, e shka ta Gjibrili, ta e për mjështë do me titem, se Allah e falë kitë njerëzë e përmës ati që ka bëshirë. I thashe Rasulullah, e nëse ban zina dhe vjetë, tha pomë, tha Gjibrili, e nëse ban zina dhe vjetë, Allah e falë. E nëse vjetë dhe ban zina, ka thamë, pëse këtu ja falë, këtu nuk i në gjenet. Pëse këtu ja falë, këtu pëja falë ka, këtu se ja falë më kibën. Pëse këtu ka thamë, zinaja, vjedhëna, vjen nga kanja. I pëse për ju falë ka shonë, me dhja masis nuk i falët. Shumë që një pregumit dhe ma të falë, e pëse ka shumë gjana. Mërëvesht. A që pa ditin, du të më kanë të menë që me komendu se urdat është me mundësi, ndërsa ndëlejtë atë që pa mundësi janë. I që s'pak, s'pak. O që, a pak me pi, pas lejot be, pa pak be, nuk lejot as pak. Smerve ke njëri, smerve ke veshin, bëllu një, qërë bëgjës pak, pa qëve torta 10 metra, kini torta 10 metra, po, një të somë të modë vogël. Ja, bo, së ne ha, pak me të shpak është, pak me njërë, aaa, një, që jo shenë, bëllu është, edhe që të dhe vetë, mundë është, mundë e pak, largohet në lejsa. Si do kovë të jashtë, dhe pëse tu tjetë në të rezikshme. A është të epshi, dhe me thonë, epshi vëprodë pa kontrolë, ku të minimum tje e një kontrolë? Së përdu me në botë, se ka 30 pik po mi argumentoj, një kajmi ka përmejt, po mi aftëme që ka stakini pak, se ka shumë. Qeter, a vetë në të gjithës? Po, po, po. Që vesa? Shumë interesant që kjo. Po, e përshinu të jatësia. Që e përshinu të jatësia? Falem e falem, dërëm e vetë në asa që vesëm? A, unë jo vetë e ka po, e, është tradita dhe zakon, unë mjo vetë në njerë. Për nga mere, a lejë sësam, një ditë për ditë, vi ka vetë shokët e vetë dhe i ka thonë, a e dini për një pëjmë, e cila është e bereqetëshëm dhe freqëm, i pëngonë besimtarit. I ka thonë shokët vetë. është një pëjmë, është e freqëm dhe bereqetëshëm, i pëngonë muslimojnë besimtarit. A e dini cita është e pëjmë? Urma, bravo. Para se me vetë urmën, kërë i ka thonë për nga mire Allahot, ata se kanë ditë. Njënë i ka thonë kështu, njënë i ka thonë kështu, së në kanë gjithë. Pas të e për nga mire vetë është përgjithë. Kërë thonë, është urma, apo palma. Që e urma, apo palma, që është e friqme, bërë qëshme. Pas taj ka thonë një sahabe, Abdullah ibn Omeri, ka qenë djallë asë të Omeri. I ka thonë dhe vazet, o bo, unë e kam ditë, së është urma, palma. Një pa më karë mare me dhanë gjevap para burave djetër, e bube i kris po përgjigjet, o me, ty babe, e buri, rëshumë. Ka thonë, babet, o meri, o djallim Abdullah, me pas thonë që të përgjigjet ka qenë më e dashër, musë sa dunjaja. Ka thonë një djetar, Ibn Hajar Askalani, komentatori, hadithit Buharit, që është më njërë, ka thonë, dhe njerë preferohet është mustahab, mësë me kalzu dhe një përgjigje për hatër djetërve. Nëse ka dukush më djetër, mësë u qo si kastravesit me dhanë gjevap.
Nëse 60 vjetët, ma të vjetët se ti nda vetë anë, s'po japin, o shmirin, jo gjithmonë, ndë njerë. E kur jabë dhe një pyte dy sa vlasnive une, e do nuk u përdi që i thama, di shka, ti po të vjenë marë për këtë vjetët se ti e di. E për këtë vjetët e dëmëshet se për Amerika për ashtu pyte, une këta e përdojë se, a i gare se përse Abdulkade ka pas përdojë këtë fjallën. Që, për Amerë Allah e ka përdojë, për Amerë Allah e ka përdojë, kërë ka pyte. Leo të hoxha me pyte. E këto mësus të ka mërë një pyte dhe nëzonset prej a Rasullullahi të alejhi sallatu wassalam. Kërë me lejtë për vdekës në e po shqitin njërë jëtë. Njërë jëtë muslimonit, njërë jëtë mirë jë merë në njërë të lejtë dhe jëtë dhëtë. Në su prej mësë asë në sveflik në e në të me tjë. Shtesh, të muslimon të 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 Mërë me përnë në muslimoni shumë i mirë, më stërë me vjallë, i devotë shumë i mirë, që mi jopë që shumë e një për vdekës, apo duhet me përës për qarë në zemë. Në mërë, në muslimoni. Na thujë në kështu, na kështu dhe mirë. Mas mirë të duhet me qenë muslimani mirë, me hakët Allahot, me orë, me farzët, me obligimet, i përpekt, praktikant, nëse do mjë rëzuk të adhiti. A ban për jashtim? Edhe qërët ato që janë më dopë, në e thuna shpesona dhe prata doptit, që s'kanë qenë, janë në nëmbrirën në islamit. Po, kina frikë, ata që kina shpresë, edhe kina imit madhë, se atyve që realizot kja diti, ata që janë përpikë, si në qërët besni kanë realizu. Këto qërët, jo që e bojnë apre ashtimin, që janë, ama kina frikë. Se më të mërvesh, për të ka tre kategorit muslimanve, edhe o gjabbeqa e përmeni tjerë, ka tre kategorit muslimanve. Maj dopti është dhali muli nefsi. Pasash muktesit, pasos sabikun khairatu bidnila. Allah ka thënë, thumë e urathë në kitab e ledin së tafene minna i badina. Pas njerëzit ditmi, pas disa njerëzit, trashiguan disa njerëz nga ropë të mirë. Ka për aktive që zullum qari ka po zullum vetës. Mojnë me. Ka për aktive që është muktesit mesatar, ka për aktive që dhe garan në punë të mirë në zitonë. Tre kadurit në muslimanve. Kushan të tre kadurit, që që kjo dhalim nefsi është shtresa limiti minimum i fundit i muslimanve. Që kjo më në fund, kjo vetëm së turatu, shku ka dabure qeter. Që kjo ka orë me ato, pa ato që zbanit. Që kjo ka pozgu vetës vetë. Ka orë me iman, mirë po ka gjunoje, po gjunot nuk arritin gradën e kufrit. Që le të marvesh, ka orë me tuhit me iman, mirë po ka gjunoje atë shumë, sa që gjunot të mëdhaja, mirë po nuk arritin nivelin e kufrit. Kjo është zullumqar i vetës, e vetë musliman. Dytë është muktesit, mesatar. Më shumë mesatar, a i ti qenë forës dhe lojnë vend, lërguat prej haramat majave, mirë po bandë dhe një mekru, edhe një zban sunetit, zban na file, edhe bandë dhe një mekru. Kjo është mesatar. A i që është super leti maj miri, është sabi kun bi khajrati bidhnile, a i qeli garan punë mira. Vjen me farze, me vajgjipe, me sunete, me na file. Lërguat për haramave, për majave, për vëvleve, për mekruve, edhe mundot me bërë vejpër që janë sekundare. Këto janë muhsinin, muminin, muslim, tre drejgjët. E në shpecuna që janë të partë, ato Allah i kam jamar shpirtin, a, sur që ka radit, sikur se uj që pikon të gjithit, tik, nërsa të këqeve ka orë, sikur se, aja kranët që është me thera, edhe futit në leshët e dhe, dhe sa zorë me nëzirë, që është Allah i në rujtë. E apo të rashtim, në i thunë në shodha kërrejti musliman në kusho në nëmbredhen iman, ka me bëtë, a ma shumë shkërstuna për të mirët, për të qërët, vëllaj kemi frikë. E zmanë atë e me lotë, aja për të dëshirë në lotë. Se me përqë të e është zullum, me sajtë cilë i mirë, ki kur s'ka bo, ki frejnë gjatë, punë të mira, hafës kuronit, farës, na file, sunet, cilë me shlizit, e ullë qikibin, a gjëran, i devoqëm, qanë për i të lotë, shpresan në lotë, është i mirë, dasha mirë. Kë nuk rasot më saj cili vetë në farzë dhe re. Edhe kjo është padrëci është. Jo rrasë që janë bërë dhe re gjënë gjënët. Jo rrasë që janë bërë. Kanë urci, kanë filozofi. Dhe re gjënë dhe kanë njëse në përqenë gjënët. Kështë e kanë atonë mësë poshtë, dhe re gjënë mësë poshtë. A kanë lakmu ma dhe re gjënë gjënë? Lakmon, normal, lakmona ma. Ma, ka më knaqës. E që i lakmija, nuk kuptoni knaqës e që të rësën është. Ka me lakmu dhe qafiri. Allah ka thonë Kur'an, rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Muslimin apo mu'minin? Qafirat kanë me pas dëshirë të madhe ditën e kiametit nuk kanë musliman. Qafirat kanë dëshirë të madhe ditën e kiametit nuk kanë musliman. Qysh? Që kjo ajet ka ardhur me disa hadithe që komentojnë ajetin. Ku kanë një banor të disa nga banorët muslimanëve që kanë qenë gjuna qartë madhe kanë minë zjarë bashkë me qafirat. Kanë thonë këtë qafirat, shkëjo si e dhe dobi jo imani juve,
ju thoshë musliman bashkë me neve. Allah i kërë ndëqëm të fjallë i dhruat. Të tojë më rëqët e mija, nëzërë nga nëzërë me gjenimet, ata të cënë kanë në zërët të tyre, iman sa grimë sa dinarit, sa dinirimit, sa gruni elbet, edhe kështu më radhe i fot. Kër dalin, këto kanë thënë qafjet, ah, ti shmikon, si kur sa ta më stëma me pas dalë. Qështë farë lakë mija, që kjo është këmë të indi janë ditët. Kam e fut bile, ka të kam konë me nëzi, Allah kam ishtin me në lumej, qëtë lumi i gjadërimit. E kam janë zirët, sa të kam shkujtë së gjyna qarë, kam e lërguat të ziftin, edhe kam më fut në gjenet. Qëtë lakmi kam e pasë shafina e mëslimanve? Që kjo është ajeti, kuptimi e këti ajetit? Sa që... Gjenetita? Gjenetita? Lakmojnë, ama asë lakmi pozitive, jo asë, më e men. Jo, Se gjenet s'kanë gjelozi, më e men. Para se mi në gjenet. Para të kur ti qëllën këtë sapët, logarit, Allah i pas kam janë zirë për në zemët njerëzve në gjelozit që kam e zvete. O në zana ma fi sudurën min gillim, ka fanë surë në rafë, Allah dhe do t'ja zemën nga gjokësat e tyre, atë zilijen që ka pas me zvete. Nuk ka shumë se mi në gjenet, nuk ka një zilijen me zilijen. E atër lakmonë që ke lakmija, nuk lëmë peshe, ka marrë veshë. Dhe nështë lakmonë ama, a mush më konë drecje, ose nështë shkonë ama, jo gjithmonë. Ma vaka i gjithmonë rrë, ati në janë njavë, që korë në ditë, dikush e shpej, ma shpesh Allah në Gjeleshanu, dikush ma rralë, kredë varsish si pas punëve dhe veprëve që i kam dhënë dë njënë.